Që ju mereni se keni dëshirë, ju të mereni, unë e pash në prajë, unë këtë dhejtë të thore që s'më kuptuan. Momenti që ishte një debat i ri, një situat e re, për kush nuk u marrë. S'kishte nerva, njerë jo, që të se në. Jo, e dhe përse se në mërë. Nuk komend. Për debatë i rinë e efit me ullë, ne? Po t'ishte unë me ullë, do t'ishte komend të pa fund djetë pa nështë në shtim të në. Nuk thashtë në debatë, jetë në një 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 Me te, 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 me te